Ju ka përcjell çdo herë edhe emri i Bobit. Sa ka qenë e vështirë që sepse është një imazh, një figurë që pëlqet nga gjithë shqiptarët kudo që janë. Sa ka qenë e vështirë ku Robi ndoshta me pas një jetë më normale sikurse edhe shokët e tij. Sa të ka kufizu. Unë kam thonë, do të them prapë që nuk është kollaj me që i ndjali Bobit. Edhe kështu që nuk ka qenë lehtë, është gjithmonë një droj se më së pari duhet me rujt ato që thash mbi emrin e familjes. Edhe çdo gjë që bën, e ki gjithmonë në mendje që prit se mos po bëj diçka që s'duhet. E dyta është shkolla, edhe ajo ta një farë forme të ta cungon, domethënë ta mbyllot hapësirën që ti. Por gjithsesi është çështje shijesh, shija ime është kjo, kështu punoj unë, kështu i bëj jo vetëm këngë për vete, por edhe këngë për tjerët. Domethënë në këtë mënyrë mundohem çdo herë edhe këngëtarëve tjerë që vinë në studio, t'ju them që kjo mendoj që është kështu. Jam preferencat e tyne, por nuk mundesh me dal prej vetvetes apo prej asaj që ti e krijon. Në momentin që diçka nuk të përshtatet, atëherë mirë është verë që këtë punë nuk mund të bëj. Edhe kjo më kam bajt edhe kjo besoj që dhe të vazhdoj.